Babzia për pushtet e Ramës nuk fal as një institucion pavarur, qoftë ai dhe jo i lidhur me shtetin drejt për drejt. Veglat e tij qore veprojnë edhe mbi institucione si dhomat e tregtisë, si dhe bashkimi i dhomave të tregtisë dhe industrisë së Shqipërisë. Mbi një muaj më parë, institucioni bashkimit dhomave të tregtisë dhe industrisë së Shqipërisë zhvilloi zgjedhjet konform rregullave të statutit. Në garë morën pjesë dy kandidatë dhe konform rregullave fituese u shpall zonja Elisabeta Katieri. Gjendur përpara këtij fakti dhe duke pasur frikë nga zgjedhjet si forma e vetme demokratike për zgjedhjet në kryet një institucioni, Rama urdhëroi një operacion tërësisht kundërligjor. Ai angazhoi Ministrinë e Ekonomisë dhe Financave për të sulmuar procesin me një kërkesë antiligjore në favor kandidatës së tij. Përballë këngulljes të mbështetur në ligje dhe procedura demokratike, institucioni i Bashkimit të Dhomave të Tregtisë dhe Industrisë procedoi me shpalljen fituese të kandidatës Katiaj. E gjendur në minorancë Vondash, kandidatja humbëse dhe natyrisht në mbështetje të kryeministrit Rama, përdori ministren Denaj, e cila në shkelje të ligjit për dhomat e tregtisë dhe industrisë së Shqipërisë ndërhyri brutalisht në proces. Në presionin brutal të personave të lidhur ngushtë me Edi Ramën, komisioni që shpalli fitues dhe vulosi zonjën Katiaj, papritur u tërhoq. Kjo kthese befte komisionit fshen në thelb babzin për të kapur këtë institucion pavarur, që jo rallë herë ka shprehur shqetësimet e bizneseve karshi politikave ekonomike të qeverisë. Këto shqetësime janë paraqitur pranë raportuesve kombëtar dhe ndërkombëtar. Kontrolli qeveritar i kësaj organizate është qëllimi pse Edi Rama po ndërhyn me të gjitha mjetet. Presione dhe kërcënime ushtruan ndaj gjykatës administrative, e cila pasi pranoi kërkesë paditë e zonjës Katiaj, duke shpallur fituese, ju anullua fitoria nga ministrja Denaj dhe kryeministri Rama. Gjykatësi vendosi të mos merrte sigurinë e padisë, duke ja hequr kësaj gjykate këtë të drejtë. Një vendim sa absurd, aq edhe antikushtetues, marr nga presioni me veting që Rama i bën tani çdo gjyqtari. E gjithë kjo histori kriminale dhe antikushtetuese zbatohet për të kapur dhe mbytur çdo zë të pavarur nga një njerëz që ka frikë dhe dhunon institucionin e zgjedhjeve kudo ku interesat e tij kërcënohen. Njeriu që zhduku zgjedhjet nga partia që drejton, që zhduku zgjedhjet nga shqiptarët dhe i ktheu në votime moniste, duhet ndaluar me çdo kusht e çdo mjet. Çdo kusht i bëhet krah në këtë vjedhje dhe krim mbi demokracinë është dhe duhet trajtohet njësoj si ai vetë, si armik i shqiptarëve dhe interesit publik. Askush nuk do të harrohet dhe as falet në orët e llogarisë që po afrojnë. Zëmrimi popullor nuk do të kursej askënd dhe pasuritë e askujt që sot kaloron me Edi Ramën, por nesër e prit grimina dhe fundi i tmerrshëm i çdo bashkëpunëtori me krimin dhe tradhtari të interesit publik.